Lezhë mirëpriti këtë fundjavë edicionin e dytë të Festivalit Kombëtar të Letërsisë. Mbi 25 shkrimtarë të njohur, studiues, kritik letrar dhe lexues të rinj nga të gjitha treva shqiptare dhe diaspora u bën bashkë në Shëngjin në një dialog të hapur me njëri tjetrin. Gjatë këtij aktiviteti, 3 ditor u shkëmbyen ide dhe u trajtuan tema të rëndësishme mbi zhvillimin e letërsisë shqipe, si në dimensionin e saj klasik, ashtu edhe në atë bashkëkohor. Festivali letrar shqiptar synon të shndërrohet në një institucion të qëndrueshëm kulturor që promovon krijimtarinë letrare, fuqizon dialogun ndërbrezor dhe kontribon në përhapjen e gjuhës dhe kulturës shqiptare në nivel kombëtar dhe ndërkombëtar. Është tepër i nevojshëm edhe frytëdhënës për të rinjt. Me shkrimtarë, me përvojë që kanë ardhur, që bisedojnë me ta, që diskutojnë, jo vetëm për çështjet e letërsisë, po në përgjithësi për jetën shqiptare sot dhe për të rinjt. Kjo është një gjë shumë e rëndësishme, sepse disiplinon. Jo vetëm që ti të rish në tërkohën në rrjetet sociale, por ti rikthehesh librit, ti rikthehesh mendimit, ti rikthehesh çështjeve që janë reale, ti rikthehesh realitetit në fakt që shpeshherë ne harrojmë. Ky është një festival i cili ka edicionin e dytë këtë vit, që organizohet me preset e me mbështetjen e Ministrisë së Kulturës, duhet ta theksojmë. Pra, është një ngjarje mjaft serioze, e cila duket sikur është e vetmja sot, pra në nivel kombëtar, që zhvillohet për të afruar dhe ndërgjegjësuar, për të mbledhur komunitetin e shkrimtarëve dhe brezat e rinj, për të krijuar një dialog të drejtë për drejtë dhe për të folur rreth dukurive letrare të shkuar dhe të sotmes. Sado që teknologjia sot po pushton gjithë botën në sferën e letërsisë, ajo nuk mund të bëjë dot pa kreativitetin, pa krijimtarinë, edhe pa studimtarinë, sepse ajo ngrihet me një arsenal njerëzor, ngrihet me një kontribut njerëzor që edhe këtë pikë ne duam ta sqarojmë që duhet të ushqehet dhe të përcillet brezave në një kohë më të shpejtë. Temat kryesore që u trajtuan gjatë festivalit ishin tendencat e reja në letërsinë shqiptare, ndikimi i modernizimit dhe globalizimit, raporti mes historisë dhe fiksionit, zhvillimi i zhanrave të rinj, eksperimentimi letrar, roli zërave të rinj, letërsia digjitale dhe ndikimi i përkthimit në komunikimin ndërkulturor.